Përshëndetje, vëllezër dhe motra. Dhe jemi falendrues Perëndis që me hirin e Tij jemi gjallë dhe mirë dhe do të bekojmë këtë Perëndi të mrekullueshëm. Dhe ju ftoj që ta adhurojmë së bashku Perëndin ton, i cili është një Perëndi i shenjtë, i drejtë, i mëshirshëm dhe i hirshëm. Dhe tek Psalmi 66 vargjet 1 deri në 4, psalmisi na kujton duke na thirrur që të lavdërojmë Perëndin. Dhe dëgjoni çfarë ai thotë. Le t'i bëro rast me gëzim Perëndis e gjithë toka. Këndoni lavdinë e emrit të Tij. Bëjeni lëvdimin e Tij të lavdishëm. I thoni Perëndis sa të mrekullueshme janë veprat e tua. Për shkak të madhështisë së fuqisë tënde, armiqtë e tu do të përkulen ty në bindje. Gjithë toka do të adhurojë ty dhe do të këndojë lavdërime ty. Ata do t'i këndojnë lavdërime emrit tënd. Sepse Perëndia ynë është i denjë që të marrë lavdërime çdo ditë, sepse ai është Zot i zotërve, mbret i mbretërve, është Perëndi i gjithë krijimit, Perëndi i gjithçkaje që ekziston dhe i ka krijuar në mënyrë të mrekullueshme. Prandaj le ta lavdërojmë atë.
ndon. Të gjithë shpallim papërshkrueshëm, papërmbajtshëm, hyjet në qiell ke vënde me emrin njer. Ti je i maniqmi Zot, gjithë pushtetshëm dhe i pazbutshëm, bien në gjuj para tejet për ullur rrëfej. Ti je i maniqmi Zot, kush rrëfeti drejton se ku duhet të shkoj, dhe ka parë malet larta mbuluar me borë, dhe kush dielli krijoi dhe dritën nije, dhe freskina jep natën dhe diellin e fshet. Pa imagjinueshëm, papërshkrueshëm, papërmbajtshëm, hyjet në qiell ke vënde me emrin njer. Ti je i maniqmi Zot, gjithë pushtetshëm dhe i pazbutshëm, bien në gjuj para tejet për ullur rrëfej. Ti je i maniqmi Zot, ti je i maniqmi Zot, papërshkrueshëm, papërmbajtshëm, hyjet në qiell ke vënde me emrin njer. Ti je i maniqmi Zot, gjithë pushtetshëm dhe i pazbutshëm, bien në gjuj para tejet për ullur rrëfej. Ti je i maniqmi Zot, ti je i maniqmi Zot, ti je i maniqmi Le ta falenderojmë Perëndin për çfarë ai është dhe për gjithçka që ai ka bërë për neve. Le ta falenderojmë për shpëtimin që ka siguruar nëpërmjet Krishtit. Me gjakun e çmuar të tij jemi shpenguar, dhe për shkak të burratave të tij jemi shëruar dhe jemi falur. Lavdia i qoftë Perëndis. Le të bekojmë emrin e tij. Zemër, falendero, të shenjti, falendero, sepse ai dha birin e tij, Jezus. Falendero, me gjithë zemër, falendero, të shenjti, falendero, sepse ai dha birin e tij, Jezus. Le të thonë të dobitun jam i fortë, të varfrit jam i pasur, për atë që Zoti ka bërë për ne.
tek Ungjilli sipas Gjonit kemi pikërisht këtë pasazh që do ta lexojmë tash dhe kushtoni vëmendje çfarë Jezusi thot. Atëherë Jezusi u përgjigj dhe u tha atyre: Në të vërtet, po ju them se biri nuk mund të bëj asgjë prej vetvetes përveç asaj që sheh se bën Ati. Gjërat në fakt që bën Ati i bën po ashtu edhe biri, sepse Ati e do birin dhe i dëfton gjithçka që bën vet, dhe do t'i dëftoj vepra më të mëdha se këto që të mrekulloheni. Në fakt, ashtu si Ati ringjall të vdekurit dhe u jep atyre jetën, po kështu edhe biri i jep jetën kujtdo që do, sepse Ati nuk gjykon asnjë, por gjithë gjyqin ja dha birit, që të gjithë ta nderojnë birin ashtu siç nderojnë Atin. Kush nuk nderon birin, nuk nderon Atin që e ka dërguar. Sepse sikur se Ati ka jetë në vetvete, kështu ja ka dhënë edhe birit të ketë jetë në vetvete, dhe i ka dhënë gjithashtu autoritet të gjykojë, sepse është bir i njeriut. Mos u mrekulloheni për këtë, sepse po vjen ora kur të gjithë ata që janë në varre do ta dëgjojnë zërin e tij dhe do të dalin prej tyre. Ata që kanë bërë të mira në ringjallje të jetës dhe ata që kanë bërë të liga në ringjalljen e dënimit. Dhe Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 5, vargjet 18 deri 29. Le të këndojmë Jezusit, le të lavdërojmë Zotin dhe shpëtimtarin ton, i cili erdhi një herë për të ofruar veten e tij për shpëtimin e të gjithë atyre që të besojnë në të, dhe do të kthehet përsëri për të ringjallur dhe për gjykuar të gjithë njerëzit. Le ta falenderojmë atë për shpëtimin që siguron. My
Përshëndetje vëllezër dhe motra, miq dhe ju gjithë që po na ndiqni gjatë kësaj kohe. Shpresojmë dhe lutemi si gjithmonë që jeni mirë në Zotin. Vërtet na ka marrë malli për secilin për jush dhe shpresoj që edhe ju ka marrë malli për neve dhe për njëri tjetrin. Edhe shpresoj që ne do të mblidhemi sa më shpejt dhe do të kemi mundësinë që të çmallemi, të kalojmë kohë së bashku edhe shpresojmë që do të mbarojë sa më shpejt. Tani juftoj të kalojmë te lajmërimet që në fakt janë lajmërime kryesore, janë lajmërime të zakonshme, por përsëri le të dëgjojmë me vëmendje. Spari takimet e Kishës, ne akoma nuk kemi një njoftim të qartë nga qeveria se kur do të fillojnë takimet, pra do të jetë mundur që ne të mlidhemi si Kishë. Megjithatë, këtë javë që kaloi pati një takim të komuniteteve fetare me kryeministrin dhe është propozuar që me datë 18 maj do të ketë një njoftim nga qeveria se çfarë do të ndodh me komunitetet fetare në javët që do të vinë bazë datës 18 maj. Edhe lutuni faktikisht për urtësi për ne si drejtues të Kishës në çdo kohë, por sidomos edhe në këtë kohë. Edhe ne do të diskutojmë kur do të mlidhemi dhe si do të mlidhemi. Edhe dim që kjo mënyrë që po funksionon Kisha nuk është mënyra se si funksionon Kisha, nuk është mënyra se si mlidhet Kisha, por funksionon në një farë mënyre, por në realitet nuk është një mënyrë se si funksionon Kisha. Ne nuk e dim tamam çfarë po ndodh me jetën tuaj, nuk e dim nëse vërtet ju i ndiqni shërbesat, nuk e dim nëse vërtet ndiqni mesazhin deri në fund, ndiqni pjesë të caktuara dhe kjo nuk është mënyra e duhur që vërtet ne të vazhdojmë si Kishë, por kjo është çfarë është më e mira për këtë moment që Zoti ka për ne, dhe le të vazhdojmë të kemi besim tek Perëndia, le të vazhdojmë të lutemi për kthimin në normalitet sipas planit dhe vullnetit të Perëndis. Pastaj lajmërimi tjetër i dytë është që si gjithmonë me lejoni të kujtoj çdo kohë ne duhet ta shfrytëzojmë kohën që na ka dhënë Zoti, por në mënyrë të veçantë edhe këtë kohë ne kemi kohë, mbase nuk kemi aq të zënë me punë, mbase nuk kemi të zënë me gjërat e zakonshme që ne bëjmë, por kjo është një kohë që ne mund ta përdorim fare mirë për të fokusuar për rritjen tonë shpirtërore, fokusohemi te leximi i fjalës së Perëndis më shumë, në lutje, fokusohemi, lexojmë një libër të caktuar, edhe kështu që inkurajoj që ta shfrytëzojmë sa më mirë kohën që Zoti na ka dhënë në këtë kohë. Pastaj le të vazhdojmë të lutemi sigurisht gjatë kësaj kohe për njëri tjetrin, për situatën, lutemi për atë që janë në nevojë, për atë që janë të nushëm nga ana shëndetësore dhe më radh, pra mënyra të ndryshme që ne mund të lutemi për njëri tjetrin. Pastaj më lejoni të kujtoj lajmërimin tjetër të rëndësishëm që ne kemi nisur një studim të veçantë çdo të diel ora 17 live në Facebook tek faqja e Kishës së Hirit dhe ne po studiojmë një temë mjaft të rëndësishme, si na drejton Perëndia. Këtë javë do të jemi në javën e 4 dhe do të flasim për besnikërinë. Pra çfarë synimi kanë faktikisht vendimet që ne marrim apo vendimmarrja që ne bëjmë zakonisht. Pastaj emërimi tjetër i zakonshëm është, lejoni të kujtoj për grupet e vogla, të vazhdojmë të mlidhemi së bashku sa herë më shumë është e mundur, pra le të shfrytëzojmë këtë kohë për të mbledhur, për të studiuar fjalën bashkë, për të lutur së bashku. Pastaj le të vazhdojmë të inkurajojmë njëri tjetrin, të komunikojmë me njëri tjetrin gjatë javës, mënyra të ndryshme, platforma të ndryshme që ne kemi krijuar, WhatsAppi, Facebooku apo mënyra të tjera, mund të marrim në telefon njëri tjetrin, mbase edhe mund të takohemi. Është koha që gjërat që janë pak më të lira dhe ne mund të shfrytëzojmë këtë kohë, mund të takohemi individualisht me njëri tjetrin, pra një mënyrë për kaluar kohë më shumë me njëri tjetrin. Dhe fundit fare, si gjithmonë ju kujtoj lidhje me këshillimin biblik. Nëse ju keni nevojë, sidomos në këtë situatë që ne po kalojmë, mund të jeni kaluar kohë të vështirë, mbase keni shprehje të panikut, mungesë durimi, probleme me familjen, me fëmijët apo diçka tjetër, ne jemi të gatshëm gjithmonë të ju këshillojmë me fjalën e Perëndis, prandaj ju ftoj që të komunikoni me mua apo me pleqt me Beni dhe me Astritin, pleqt të tjerë, pra në lidhje me çfarë do nevojë që ju mund të keni. Ne jemi të gatshëm të ju ndihmojmë, të ju këshillojmë, edhe kështu që le ta bëjmë këtë së bashku.
Mirë, tani do të kthejmë vëmendjen te leximi I fjalës Perëndis dhe tani do të lexojmë nga Psalmi 67. Ju ftoj të hapni Biblën te Psalmi 67 ose ju mund të ndiqni ndërkohë nga ekrani. Psalmi 67 që ju po ndiqni nga ekrani, fakt është një përkthim që unë kam bërë nga anglishtja, një përkthim që synon të na jap psalmin sa më mirë, kështu le ta lexojmë së bashku. Pra Psalmi 67. Psalm, këngë, Perëndi, tregohu hirshëm me ne dhe na beko. Dhe bëj që fytyra jote të shkëlqejë mbi ne. Që rruga jote të mund të njihet mbi tokë. Shpëtimi yt midis të gjithë kombeve. Dhe lavdrofshin popujt o Perëndi. Dhe lavdrofshin popujt ty. Dhe të gëzohen kombet dhe të këndojnë me gëzim. Sepse ti do të gjykosh popujt me drejtësi dhe do të drejtosh kombet mbi tokë. Dhe lavdrofshin popujt o Perëndi. Dhe lavdrofshin popujt ty. Toka ka prodhuar frutin e saj. Perëndia ynë na bekon ne. Perëndia na bekon ne, që të gjithë skajet e tokës të mund të kenë frikë atë. Amen. Kjo është fjala e Perëndisë për ne sot. Ne shkojmë përpara Perëndisë së bashku në lutje. Aty në qiellor, ne vim në praninë tënde të shenjtë, si populli yt, si njerëzit e tu, dhe ne të falenderojmë që ne mund të vim në praninë tënde në çdo kohë. Ne nuk mund të vim përmes vetes tonë, për shkak të vetes tonë, por vetëm me anë të Krishtit, për shkak të Tij, për shkak të veprës së Tij, ne mund të vim në çdo kohë përpara Teje. Ne të lavdërojmë Ty, Perëndi, dhe të adhurojmë vetëm Ty. U shënderoft emri yt, u bë vullneti yt, ardh mbretëria jote. Kjo është lutja jonë e vazhdueshme. Ne të lutemi o Zot që Ti do të tregosh veprën tënde të shpëtimit në kishën tonë, përmes kishës tonë. Ne lutemi që Ti do të sjellësh rrezikun e kishës. Ne lutemi që do të sjellësh bindje për mëkat. Ti do të na tregosh që Ti nuk je thesari ynë I vetëm, për cilën ne jetojmë. Që ne nuk jetojmë për të njohur Ty, dhe ne nuk jetojmë për të bërë të njohur Ty emrin tënd të mrekullueshëm, për cilën ne jemi zgjedhur dhe për cilën ne jemi shpëtuar. Në mënyrë që të bëhet e njohur rruga jote, të bëhet e njohur shpëtimi yt. Aty në qiellor për hir të emrit tënd. Trego hir ndaj nesh, dhe shkëlqejë në ne dhe përmes nesh. Që Ti të njihesh që Ti je Perëndia I vetëm. Që Ti të njihesh si Zot dhe shpëtimtar. Që të njihet rruga jote, që të njihet shpëtimi yt. Vazhdo të na shënderosh përmes fjalës tënde, përmes gjitha mjeteve që Ti na ke dhënë neve si kishë dhe si besimtar. Të lutemi në këtë kohë për kishën tënde në Shqipëri, në Ballkan, në Europë edhe në mbar botën. Ne lutemi që Ti të sjellësh një rrezikim të saj. Të lutemi për një pendim të kishës mbar vendin tonë. Të lutemi o Zot për një pendim të mbar njerëzve gjithashtu në vendin tonë. Ne të lutemi që Ti të përdorësh të kohë që njerëzit vërtet reflektojnë çfarë është gjëja më e rëndësishme, për marrëdhënien e tyre me Perëndin, për marrëdhënien e tyre me Ty, edhe për nevojën që kanë për një shpëtimtar. Ne lutemi që Ti do të frenosh këtë virus dhe lutemi që Ti do të bësh të mundur që ne si kishë dhe gjithë kishat në vendin tonë dhe mbar botën të mund të mblidhemi si kisha jote, që së bashku Ti këndojmë emrin Tënd të madh dhe lavdishëm, që këndojmë veprën dhe lartësojmë veprën Tënde të shpëtimit. Ne lutemi për hir të emrit Tënd ta bësh këtë, por megjithatë ne lutemi o Zot për vullnetin Tënd. Ne lutem o Zot, madje na jep urtësi, na jep durim, na jep dashuri, na jep bindje ndaj fjalës Tënde në këtë kohë dhe në çdo kohë. Ne të lutemi për të gjithë ato njerëz që luftojnë me shëndetin e tyre, kanë probleme me shëndetin, lutem të mbrosh, të kujdesesh për shëndetin e tyre, lutem për gjithë të tjerët o Zot që kanë probleme financiare, lutem mos tregosh besnikërinë Tënde ndaj tyre përmes kishës, edhe në mënyrë që të sigurosh që tregosh lavdinë Tënde. Lutem atë dash qiellor gjithashtu duke të falendëruar për gjithë mjekët, për gjithë infermierët, për gjithë ato që shërbejnë neve, qoftë policia, qoftë ushtria dhe gjithë mënyrat e tjera Zot që ne shërbehemi, falënderojmë për ta. Ne lutemi o Zot për
shërimin e gjithë atyre që janë të smur gjatë kësaj kohe. Lutem o Zot ngushëllosh zemrat e gjithë atyre që kanë humbur njerëzit e tyre të dashur. Lutem o Zot që Ti do të japish urtësi dhe drejtësi në këtë vend, drejtuesve të vendit, e ta drejtojnë këtë vend me drejtësi dhe me mirësi. Dhe tani o Ati dashëllor, ne lutemi për fjalën Tënde. Lutem Ati dashëllor që Ti do na flasësh përmes fjalës Tënde. Lutemi që në këtë kohë, lutem që gjatë kësaj kohe për gjithë ato njerëz që për cilin prej nesh që ka të vështirë të fokusohet te fjala jote, që mund të shpërqendrohet o Zot nga Facebooku, mund të shpërqendrohet nga televizori, mund nga diçka tjetër që ka të vështirë të fokusohet tani të shërbesat, të fjala jote. Lutem o Ati dashëllor që do japësh shir, që dëgjojnë me vëmendje fjalën Tënde, ta dëgjojnë si fjala jote, edhe lutem o Zot që ne të vazhdojmë të besojmë në Krishtin dhe vazhdojmë të pendohemi nga mëkati. Lutemi gjithçka për hir të emrit të Krishtit dhe për lavdinë e Tij. Amen. Mirë, kthejmë tani vëmendjen te fjala e Perëndis. Bibla, fjala e vetme e Perëndis, i referohet besimtarëve në fakt me emra të ndryshëm. Për shembull, si shenjtor, besimtar, të falur, ndjekës të Krishtit, bijtë e Perëndis. Por një emër tjetër gjithashtu që është i njohur në fjalën e Perëndis, me cilën Perëndia i drejtohet besimtarëve, është emri i drejtë ose të drejtë. Megjithatë, kur Bibla i përdor të gjithë këto emra, sigurisht që nuk ka të njëjtin kuptim që ne mund të kemi në të kuptuarin ton njerëzor natyror. Bibla thotë që të gjithë ata që janë penduar nga mëkati dhe kanë besuar te Jezu Krishti për shpëtimin e tyre, të gjithë ata sipas Perëndis, sipas fjalës së Tij, janë të drejtë përpara Tij, por jo me drejtsinë e tyre, por me drejtsinë e Krishtit. Sa mrekullueshme, mendoni pak për një moment për këtë, që të gjithë ne që kemi besuar në Krishtin, Perëndia nuk na i ka numëruar neve mëkatet tona, por ja ka numëruar Krishtit, dhe neve na ka numëruar, na ka dhënë drejtsinë e Krishtit. Nëse ju keni besuar në Krishtin, ju jeni në Krishtin, dhe Perëndia ju trajton si Krishtin. Ju trajton sikur ju nuk keni mëkatuar as edhe një herë të vetme në jetën tuaj, sikur ju keni bërë çdo gjë në mënyrë të përsosur vetëm për shkak të Jezu Krishtit. Në Krishtin ju jeni i drejtë. Dhe më lejoni t'ju kujtoj një pasazh te para Korinthasve, kapitulli 1, vargje 30 deri në 31 thotë: Por prej Tij, pra për Perëndis, ju jeni në Krishtin Jezus, i cili nga Perëndia u bë për ne urtësi, drejtësi, shenjtërim dhe shpengim. Që sikurse është shkruar, ai që mburret, le të mburret në Zotin. Pra ne jemi të drejtë, por jemi të drejtë vetëm për shkak të Krishtit, në Krishtin. Ai është drejtësia jonë dhe ne mburremi vetëm në Zotin. Por Perëndia jo vetëm që ka ndryshuar statusin tonë, nëse mund të flasim në këtë mënyrë, statusin tonë nga fajtor, mëkatar fajtor, në të drejtë në Krishtin, pra jo vetëm që ka bërë këtë, por Perëndia ka ndryshuar edhe natyrën tonë, nga natyrë mëkatare në natyrë të shenjtë, me anë të rilindjes, me anë të frymës së Tij të shenjtë, siç mund ta shikojmë për shembull te para Pjetrit 1:3. Kjo na mundson edhe jo vetëm të jemi të drejtë, por të jetojmë edhe një jetë të drejtë në përputhje me atë çfarë Perëndia pret dhe për cilën na ka shpëtuar. Një herë po flisja me pronarin e dyqanit të vogël për ungjillin, edhe ai më thoshte që është e pamundur të bësh biznes pa gënjur dhe pa mashtruar. Ai po thoshte që në fakt je i detyruar të gënjesh dhe të mashtrosh me mallrat, sepse në këtë botë ta do puna, nuk mund të mbijetosh pa gënjur dhe pa mashtruar. Ai besonte që bota në cilën ne jetojmë nuk mund të jetosh ndryshe, se pa mundur. Sigurisht që ai ishte duke keqkuptuar ungjillin, duke keqkuptuar çfarë unë po i thoja në lidhje me shpëtimin, por megjithatë, ai po thoshte që është e pamundur të jetosh një jetë të drejtë si njëri i drejtë. A është kjo e vërtet? Por pyetja që shtrohet në fakt
jo vetëm a është e mundur, por si mund të jetojmë ne si njerëzit e drejtë të Perëndis në një botë të pa drejtë ku sundon padrejtësia. Si të jetojmë si njerëz të drejtë të Perëndis në një botë që e injoron Perëndin, në një botë që duan Perëndin vetëm me interes, në një botë që e kërkojnë Perëndin vetëm kur kanë vështirësi, kur kanë hall. Si të jetojmë në një botë kur gjërat nuk duket si kur kanë kuptim, kur gjërat duken si kur janë jashtë kontrollit, kur çfarë po bën Perëndia nuk duket se ka kuptim. Ne jemi duke studiuar, siç ju tashmë e dini, librin e Habakukut. Dhe ne po shikojmë këtë histori të sëri, nga besimi, nga frika në besim. Dhe Habakuku po bënte të njëjtët pyetje që ne kemi, mund kemi. Ai ishte një njeri i Perëndis, profet në Jude, në shekullin e 7 para Krishtit. Ajo ishte një kohë në fakt e vështirë për popullin e Perëndis, një kohë e paqëndrueshme. Në atë kohë kishte pasur një rizgjim në vendin e Judes në drejtimin e mbretit Josia. Dhe ai kishte bërë reforma shpirtërore dhe reforma ekonomike, por ndryshimet nuk kishin zgjatur shumë. Ne mësojmë që faraoni i Egjiptit Neko vrau Josian, mori rob vëllain birin e tij Johazin dhe gjithashtu u bë mbret Johakimi. Por Johakimi vëmrej që u largua nga e vërteta. Ai jo vetëm që nuk besonte te Perëndia, por ai bëri çdo gjë në pushtetin e tij për t'i larguar njerëzit nga Perëndia, madje dogji edhe fjalën e Zotit në zjarr. Vendi filloi të degradonte. Stresi dhe shqetësimi u bën të zakonshme, të cilat në fakt janë rrëdhimet normale të zakonshme kur njerëzit hedhin poshtë autoritetin e fjalës së Perëndis. Dhe në këtë kontekst, Habakuku pati gjitha këto gjëra dhe të gjitha këto gjëra e treshtuan atë shumë dhe ai ja tregoi të gjitha këto gjëra Zotit, por Zoti duke sikur nuk përgjigjej, siç ne kemi parë te Habakuku kapitulli 1, vargjet 1 deri në 4. Pastaj ne kemi parë në fakt në vargjet 5 deri në 11 që Perëndia i kthen përgjigje dhe i thot Habakukut që ju nuk keni për ta besuar atë çfarë unë kam vendosur të bëj. Ai kishte ngritur kaldeasit, babilonasit për korrigjimin e popullit të tij. Habakuku përpiqet ta kuptojë këtë, pra si mund ta bëjë Zoti një gjë të tillë. Dhe ai ankohet përsëri Zotit dhe pret përsëri përgjigje nga Zoti. Zoti përgjigjet dhe i thot që ai do të dënojë gjithashtu edhe kaldeasit, do të shkatroj edhe babilonasit. Pra ne kemi parë faktikisht deri tani 3 mesazhe. Mesazhin e parë në vargjet 1 deri në 11 të kapitullit 1, çuditshmëria e rrugëve të Perëndis. Pastaj kemi parë kur gjërat duken sikur nuk kanë kuptim në vargjet 12 deri në 17 dhe herën e kaluar kemi parë në pritjet e përgjigjes së Perëndis në vargjet 1 deri në 3 të kapitullit 2. Sot ne do të shikojmë te Habakuku kapitulli 2, vargjet 4 dhe 20, dhe do të shikojmë që i drejti do të jetojë me anë të besimit. Çfarë do të thotë kjo? Dhe ju ftoj të hapni Biblën te Habakuku kapitulli 2 dhe të ndiqni mesazhin. Nuk do ta lexojmë në fakt pasazhin tani në fillim, por unë ju ftoj që ndërkohë që ne do të shikojmë mesazhin kryesor, të ndiqni fjalën e Perëndis që ndërkohë që ne do të lexojmë hap pas hapi. Dhe mesazhi që ne do të shikojmë së bashku sot në këtë vargje është që ne, njerëzit e Perëndis, që ai na ka bërë të drejtë në Krishtin, le të ecim me anë të besimit në çdo kohë, duke ju bindur fjalës së Tij, sepse Perëndia në kohën e Tij do të gjykojë të gjithë gjërat në drejtsinë dhe shenjtërinë e Tij. Dhe ne do të shikojmë faktikisht 3 të vërteta të përjetshme. Pra 3 të vërteta përjetshme që ne mësojmë nga ky pasazh. Dhe le të shikojmë njëra pas tjetrës. Pra janë 3 të vërteta, le të shikojmë të vërtetën e parë që gjejmë në vargjet 4 deri në 5. Vërteta e parë e përjetshme që ne mësojmë nga këto vargje është kjo. Ne si njerëzit e Perëndis, megjithëse nuk kemi të gjitha përgjigjet, ne duhet jetojmë me anë të besimit.
Dhe gjejmë në vargjet 4 dhe 5. Dhe ja çfarë lexojmë. Ja, shpirti i është krenuar, dhe duke folur për mbretin e Babilonis, nuk është i drejtë, por i drejti do të rrojë për shkak të besimit të tij. Përveç kësaj, vera e tradhton njeriu krenar dhe kështu ai nuk rri në shtëpi. Lakmia e tij është e madhe sa Sheoli dhe si vdekja që nuk kënaqet asnjëherë, por mbledh rreth vetes tërë kombet dhe tërë popujt. Herën e kaluar ne në vargjet 2 deri në 3 mësuam që Perëndia i dha Habakukut një profeci, nëse ju kujtohet. U dha një profeci në lidhje me Kaldeasit, në lidhje pra me Babilonasit. Perëndia i kishte ngritur Kaldeasit për të korrigjuar popullin e tij, kemi mësuar tashmë. Por në fund fare, Perëndia do të shkatërrojë gjithashtu Kaldeasit. Habakuku në fakt e kishte keq kuptuar Perëndin në lidhje me Kaldeasit. Me që Perëndia po i përdorte Kaldeasit, ai do t'i linte, mendonte, pa i ndëshkuar ata. Në këtë profeci, Perëndia e shpreh qartë, e thot qartë Habakukut dhe na thot dhe neve, çfarë synimi kishte për të ardhmen, dhe ne lexuam këtë në vargjet 4 dhe 5. Le të mbajmë mend që deri tani kemi parë që Habakuku është përpjekur që t'i tregonte Perëndisë se kush janë Kaldeasit. Sigur Perëndia nuk e dinte se kush ishin Kaldeasit. Por në këtë vargje Perëndia i bën të qartë Habakuku që ai njeh fare mirë Kaldeasit. Këtu gjejmë në fakt karakteristikat e një kombi që Perëndia i urren, pra këto karakteristika dhe që Perëndia i gjykon. Mbreti Babilonas që shikojmë neve nga vargjet 4 dhe 5, edhe në tërësi në vargjet që shikojmë poshtë, është një mbret arrogant, se vargu thot shpirti i është krenuar, një mbret lakmitar, asnjëherë nuk kënaqet, dhe gjithashtu një mbret i interesuar vetëm për përfitim personal. Pra vini re, arrogant, lakmitar dhe egoist. Në fakt, ku i dëgjojmë shpesh ne këto fjalë? Këto janë karakteristika që karakterizojnë jo vetëm këtë mbret dhe këtë kom që ne po lexojmë këtu, por këto janë karakteristika edhe të shoqërisë tonë. Janë karakteristika jo vetëm të politikanëve tonë, por edhe njerëz të gjithë shoqërisë tonë që jeton pa Perëndin. Njerëzit në fakt thonë që besojnë te Zoti, por çdo njeri bën si t'i doj qefi. Çdo njeri është mbushur me lakmi të pangopur dhe çdo njeri është i interesuar vetëm për përfitimin e tij personal. Çdo njeri jeton si Zot i vetes vet, pa pyetur nëse ka Zot apo jo. Njerëzit ankohen për qeverinë apo për qeverit. Por ankohen sepse ju janë prekur interesat e tyre personale. Ankohen për padrejtësitë që ju janë bërë atyre. Por askujt nuk i bëhet vonë për interesat e njerëzve të tjerë dhe për padrejtësitë që u bëhen njerëzve të tjerë. Secili mendon për vete dhe gjithçka është e lidhur me interesat e tyre personale. Vetëm kur interesat e tyre personale preken, atëherë zemërohen. Vetëm atëherë ngrihen. Nëse janë në rregull për veten e tyre, nuk ju bëhet vonë për tjerët. Dhe as nuk duan t'ia dinë nëse të tjerët kanë apo nuk kanë, apo nëse vuajnë apo nuk vuajnë. Shoqëria jonë është një shoqëri krejtësisht materialiste. Madje besimi te Zoti është në funksion për të marrë bekime materialiste nga Zoti, për të na shkuar neve mirë jeta, sa më mirë jeta, që ne të kemi shëndet, për të bërë të pasur, për të pasur rehati, për të pasur qetësi, për një jetë pa probleme. Dhe gjithë besimi tek Perëndia është në funksion të këtyre gjërave. Njerëzit nuk janë të interesuar të njohin Perëndin, as të besojnë dhe as të adhurojnë Perëndin, por vetëm kanë interes për Zotin, për përfitimet e tyre materialiste, ose nga frika se mos Zoti mund të ndërshkojë ata. Këto janë karakteristikat e shoqërisë që Zoti i urren dhe i gjykon. Lutja ime është që Zoti do të sjellë pendim në këtë vend, në kombin ton, para se të na gjykojë neve si kom.
Por si duhet jetojnë ata që njohin Zotin me të vërtetë? Në mes të këtij dënimi që Perëndia i jep kaldeasit për kaldeasit, ne gjejmë një shprehje kyçe të këtij libri, një shprehje, në fakt një frazë që e gjejmë edhe në Dhjetën e Re cituar 2 herë. Dhe të paktën citohet te Romakëve kapitulli 1 dhe te Hebrejve kapitulli 10 në mos gaboj. Por në vargun 4 ne lexojmë: por i drejti do të rrojë për shkak të besimit të tij ose me anë të besimit të tij. Në botë, le të kemi parasysh këtë gjë. Ekzistojnë 2 lloj njerëzish. Njerëzit e drejtë dhe njerëzit e pa drejtë. Ata që janë drejt me Perëndin dhe ata që nuk janë drejt me Perëndin, nëse mund të flasim në këtë mënyrë. Cili është ndryshimi kryesor? Pra kemi 2 lloj njerëzish në këtë botë sipas Perëndis, sipas fjalës së Tij. Njeriu i pa drejt beson te vetja e tij. Njeriu i pa drejt, ashtu siç shikojmë kaldeas, siç shikojmë mbretin e kaldeasve, ai mburret, shpirti i tij mburret. Njeriu i pa drejt beson se është i drejtë dhe nuk ka nevojë për shpëtimin e Perëndis, nuk ka nevojë për një shpëtimtar. Njeriu i pa drejt beson që është njeri mirë, mbështetet në drejtsinë e tij, mbështetet në urtësinë e tij dhe vepron si duket atij më mirë për veten e tij sipas urtësisë natyrore e botërore të botës. Pra ky është njeriu i pa drejt. Njeriu i drejt beson te Perëndia. Jo thjesht beson se ekziston Perëndia, me qira fjala. I drejti do të jetojë me anë të besimit, me atë të bazë të asaj çfarë ai beson. I drejt sipas fjalës Perëndis që unë tashmë kam thënë që në fillim të mesazhit, është ai që jeton me anë të besimit, jeton në përputhje me fjalën e Perëndis. Drejtësia dhe besimi shkojnë dorë me dorë. Sipas fjalës Perëndis, edhe një herë njerëzit ndahen në 2 grupe. Në grupin e parë pra janë të gjithë ata njerëz që jetojnë në bazë asaj që shikojnë me sytë e tyre natyror dhe sipas asaj që u duket atyre e arsyeshme, e mjaftueshme sipas botës, për veten e tyre. Gjithçka rreth vetes tyre, gjithçka për veten e tyre. Pastaj janë të gjithë ata që jetojnë sipas asaj që thot Perëndia në fjalën e Tij. Ne të gjithë që kemi besuar në Jezu Krishtin, ne jetojmë dhe duhet jetojmë me anë besimit. Çdo njeri që ka vendosur besimin te Jezu Krishti, Perëndia e shpall, ai quan atë të drejtë me anë të Krishtit, me anë besimit në Krishtin. Si lidhim? Ne ose jetojmë sipas besimit në Perëndin dhe konkluzioneve që ne nxjerrim, çfarë ne besojmë për Perëndin nga fjala e Tij, sipas urtësisë së fjalës së Tij, ose jetojmë sipas besimit dhe rrjedhimeve që nuk ka Perëndi, dhe Bibla nuk është fjalë e Perëndis. Pra 2 mundësi ka. Ose jetojmë sipas fjalës Perëndis, ose jetojmë sipas mohimit të fjalës Perëndis. Megjithse ne mund të themi që besojmë te Zoti. Ne mund të themi që besojmë që ka një Zot. Mund të themi që besojmë që Bibla është fjalë e Perëndis. Mund të themi që besojmë te Krishti si Zot dhe shpëtimtar. Por nëse besimi ynë nuk sjell asnjë ndryshim në jetën e përditshme, atëherë ne po jetojmë sikur nuk ka Zot. Sikur Bibla nuk është fjala e Zotit. Ne po jetojmë si ateist në ana praktike. Ky besim nuk është i besim e vërtet shpëtues. Ne jemi në fakt çfarë besojmë. Si ne jetojmë përcakton se çfarë ne besojmë dhe çfarë ne besojmë përcakton se si ne jetojmë. I drejti do të jetojë sipas asaj që beson në të vërtetë. Pra, a jetoj unë jetën sipas rrjedhimeve që unë nxjerr nga fjala e Zotit, apo sipas rrjedhimeve që unë nxjerr sipas urtësisë njerëzore? Çdo njeri jeton sipas asaj edhe një herë që beson. Çfarë ne besojmë përcakton se si jetojmë. Mënyra se si ne jetojmë tregon se çfarë ne besojmë në të vërtetë. Kjo është jeta e besimit. I drejti jeton sipas rrjedhimeve që nxjerr nga fjala e Zotit. Sipas Biblës, të gjithë ata që besojnë edhe një herë te Jezu Krishti për shpëtimin e tyre, ata dhe vetëm ata mund të quhen dhe vetëm ata janë të drejtë përpara Perëndis. Nëse ju jeni akoma duke besuar tek vetja juaj,
Nëse ju besoni që jeni një njeri i mirë dhe që Perëndia ju pranon juve sepse ju jeni një njeri i mirë, i drejtë, Perëndia ju thret sot të pendoheni nga besimi të vetja juaj, të drejtësia juaj dhe të vendosni besimin te Jezu Krishti për shpëtim, që ju përmes drejtësisë së Tij të bëheni i drejtë. Të drejtë sipas Biblës janë të gjitha ato që pranojnë që nuk janë të drejtë dhe që pranojnë që kanë nevojë për drejtësinë e Perëndisë që u jep Perëndia në Jezu Krishtin. Të drejtë sipas Biblës janë ato gjitha që vazhdojnë të pranojnë mëkatin e tyre, që pranojnë që mëkatarët të vazhdojnë të rrëfejnë dhe pendohen nga mëkatet e tyre, sipas parës së Gjonit kapitulli 1 vargu 8 deri në 10. Ne mund të jemi të drejtë dhe mund të quhemi të drejtë vetëm përmes besimit në Krishtin, duke ecur me anë të besimit ndaj fjalës së Tij dhe bindje ndaj fjalës së Tij. Si rritim, të drejtët, çfarë ne mësojmë nga ky pasazh, jetojnë me anë të besimit. Ata i besojnë dhe i binden fjalës së Zotit. Habakuku po përballej me gjëra që nuk kishin kuptim. Për të. Mbase ne po përballemi me gjëra që për momentin nuk kanë kuptim, qoftë në jetë personale apo çfarë është duke ndodhur në vendin tonë. Kështu që në mes të asaj shpalljes së ardhjes së gjykimit të Perëndisë mbi popullin e Tij, Perëndia i kujton Habakukut këtë të vërtetë. I drejti do të jetojë me anë të besimit. Perëndia është besnik. I drejti jeton gjithmonë me anë të besimit të fjala e Perëndisë dhe në bindje ndaj saj. Kjo është të vërtetë e përjetshme. Të vërtetë që gjejmë në dhjetën e vjetër, në dhjetën e re. Shikojmë në gjithë shembujt që ne shikojmë që nga Enoku, Abrahami, Noeu përpara, edhe me gjithë besimtarët e dhjetës vjetër, gjithë besimtarët e dhjetës së re. Ne si njerëz të Perëndisë duhet jetojmë me anë të besimit. Madje megjithse mund të mos kemi të gjithë përgjigjet e duhura, megjithse nuk kuptojmë gjithçka që është duke ndodhur, megjithse ne nuk kuptojmë gjithçka që është duke bërë Perëndia, por prapë ne ecim me anë të besimit tek Perëndia. Ne çdo ditë duhet të zgjedhemi në fakt të jetojmë me anë të besimit. Çdo ditë jeta është zgjedhje nëse do të jetojmë në bazë të fjalës Perëndisë ose në bazë të çfarë ne besojmë si njerëz. Ne gjithçka duhet ta shikojmë dhe ta interpretojmë në bazë të fjalës Perëndisë dhe veprojmë sipas saj. Edhe në situatën në cilën ne po kalojmë tani, besimi ynë edhe një herë është tek Perëndia ynë sovran, i cili po bashkëvepron të gjitha gjërat për të mirën tonë, për shenjtërimin tonë dhe për lavdinë e Tij, për mbretërinë e Tij të përjetshme, për përmbushjen e gjithë gjërave që ai ka dekretuar. Kështu që ne duhet të ecim me besim jo te vetja jon, as te urtësia jon, por të vazhdojmë të njohim Perëndin përmes fjalës së Tij, përmes gjërave që ai bën në jetën tonë të përditshme, në tërësi, përmes urtësisë që ai na jep nga fjala e Tij dhe të ecim në bindje ndaj fjalës së Tij. Kjo do thotë jesh i drejtë sipas Biblës. Të ecish me besim, në bindje ndaj fjalës së Zotit. Fjala e Zotit është thesari ynë më i madh. Ajo është busolla jonë e përditshme që na drejton rrugën, apo siç thot psalmisti, fjala jote është një llampë në shtekun tim, apo një dritë në shtekun tim dhe një llampë në këmbën time. Ajo na drejton neve vazhdimisht, ajo na ndriçon neve në errësirën në cilën ne jetojmë në këtë botë. Fjala e Zotit është autoriteti ynë i vetëm përfundimtar në cilën ne besojmë dhe jetojmë sipas saj. Le të gëzojmë dhe të lavdërojmë Perëndin tonë për drejtësinë që ai na ka dhënë neve në Jezu Krishtin, që na ka bërë neve të drejtë, që na quan të drejtë, dhe le të vazhdojmë të kërkojmë Perëndin në fjalën e Tij, urtësinë që gjejmë tek ajo, të vazhdojmë të ecim në bindje ndaj saj në këtë kohë dhe në çdo kohë. Pra kjo është e vërteta e përjetshme që ne mësojmë në vargjet 4 deri në 5. Tani le të kalojmë tek e vërteta e dytë. Perëndia do të gjykojë të padrejtët. Perëndia do të gjykojë të padrejtët. Do të shikojmë këtë në vargjet 6 deri në 19. Besimi ynë është tek Perëndia ynë që është i drejtë dhe ai do të gjykojë të gjithë të padrejtët dhe çdo gjë të padrejtë. Askush nuk do t'i shpëtojë drejtësisë Perëndisë. Njerëzit mendojnë që
jeta ndalon mbas vdekjes. Nuk ka jetë mbas vdekjes. Dhe disi ata mendojnë që do të shpëtojnë drejtësisë dhe gjykimit të Perëndis. Por Perëndia është i drejtë dhe asnjë dhe askush nuk do të shpëtojë dënimit të Perëndis, gjykimit të tij nëse nuk ka besuar në Jezus Krishtin. Te Habakuku 4 ne mësuam që Perëndia i tha Habakukut që profecia për shkatrimin e Babilonasve do të përmbushej në kohën e caktuar, dhe në fakt kjo kohë e caktuar ishte vetëm 66 vjet. Në këtë kohë Perëndia solli shkatrimin e Babilonasve në vitin 539 para Krishtit dhe ndodhi në mënyrë të përpikë siç kishte thënë Perëndia në profecinë që kishte dhënë Habakukut. Tani në vargjet 6 deri në 19 ne gjejmë një seri prej 5 gjykimesh, secila prej këtyre gjykimeve përmban në fakt 3 gjëra kryesore. Përmban një përshkrim të mëkatit, pa çfarë është mëkati, përmban gjykimin ndaj mëkatit dhe arsyet e gjykimit të Perëndis për mëkatin. Le t'i kushtojmë vëmendje pse Perëndia tha që e gjykoi, do ta gjykonte Babilonin. Këto 5 gjykime shërbejnë si gjykime të Perëndis mbi mëkatin, që ne shikojmë në rastin e Babilonasve, por gjithashtu shërbejnë edhe si një demonstrim i drejtësisë së tij dhe një tregues i gjykimit të tij përfundimtar mbi mëkatin dhe mbi gjithë botën. Perëndia do ta gjykojë mëkatin dhe botën në fund fare. Këto vargje janë një ilustrim pikërisht i këtij gjykimi që do të vijë një ditë në kohën që Perëndia kishte caktuar. Ashtu siç Perëndia kishte caktuar dhe dekretuar gjykimin e Kaldeas, dhe Perëndia ka dekretuar gjithashtu gjykimin e kësaj bote që nuk e njeh Perëndin dhe refuzon të adhurojë Perëndin si Perëndi. Edhe në këto vargje na tregon se çfarë urren Perëndia. Dhe gjejmë në varg 6 deri në 19 thash një seri prej 5 gjykimesh. Le të shikojmë gjykimin e parë. Gjykimi mbi përvetësuesin. Edhe ne shikojmë që çfarë lexojmë në këtë vargje. Tërë këta a nuk do të fillojnë vallë të përdorë një proverb kundër tij, pra kundër mbretit të Kaldeasve, dhe një gjës tallse kundër tij, ata do të thonë, mirë ai që grumbullon gjëra që nuk janë të tijat, por deri kur dhe kush ngarkohet me pengje. A nuk do të ngrihen vallë pa pritur kreditorët e tu dhe nuk do të zgjohen torturuesit e tu dhe ti do të bësh preja e tyre, duke qenë se ti ke plaçkitur shumë kombe, tërë kusuri i popujve do të plaçkis ty për shkak të gjakut njerëzor të derdhur dhe të dhunës që i është bërë vendit, qyteteve dhe tërë banorëve të tij. Perëndia në fakt e krahason Babilonin me një hadhënës që vjedh nga të tjerët. Ai merr thot nga të tjerët, ai pasurohet duke mashtruar të tjerët. Por një ditë gjërat do të vihen në peshore, jo në peshore njerëzore, jo në mënyrën se si ne peshojmë, por në peshoren e Perëndis. Ai që jeton duke mashtruar, duke besuar te vetja, por nuk beson te Zoti që siguron, ai do të gjykohet. Më përpara Habakuku kishte pyetur Perëndin se si Perëndia mund të përdor një Perëndi i mirë, pra mund të përdor njerëz të ligjë si Kaldea, që janë më të ligjë se sa populli i tij, që janë më pak të ligjë, pra izraelitët. Te Habakuku ne mësojmë më shumë për këtë. Ai na tregon më shumë në lidhje me këtë. Dhe mësojmë të gjykimi i dytë. Shikoni gjykimin e dytë. Gjykimin mbi shfrytëzuesin, mbi lakmitarin, edhe lexojmë vargjet 9 deri në 11. Mirë ai që është i pangopur për fitime të mbrapshta, për shtëpinë e tij, për të vendosur folen e tij lart dhe për të shpëtuar fuqisë së fatkeqësisë. Ti ke programuar turpin e shtëpisë sate, duke shfarosur shumë popull dhe ke mëkatuar kundër vetvetes, sepse guri do të këlthas nga muri dhe trari do të përgjigjet nga dyshemeja. Këtu tani Perëndia i krahason Kaldeas me njëri që ndërton shtëpinë e tij në një vend të lartë, me idenë që të jetë i sigurt. Ai mendon në fakt që është i sigurt. Ai ka shtëpinë e tij ose ka ndërtuar shtëpinë e tij përmes fitimeve të padrejta, pandershëm. Ai ka shfrytzuar njerëzit. Ai ka bërë veten të pasur duke i bërë të tjerët të varfër në kurrizë të tjerëve.
Profetët e dhjatës së vjetër faktikisht folën shumë për çështjet ekonomike, për mënyrën se si njerëzit fitonin paranë dhe çfarë bënin me paranë. Këto janë çështje në fakt shpirtërore. Se si ne besojmë, çfarë besojmë, duhet të ndikojë në çdo fushë të jetës sonë, në qoftë në mënyrën si përdorim paranë, çfarë bëjmë me paranë, si punojmë, si jetojmë, si trajtojmë gjithë njerëzit e tjerë. Pra besimi ynë tek Perëndia nuk është një besim abstrakt. Pra një besim që jetojmë vetëm ditën e diel, edhe që s'ka lidhje fare me jetën tonë në shtëpi, me komshit apo në punë apo ku dietër. Ai nuk është besim i vërtetë, është besim i vdekur, sipas Biblës. Perëndia e urren kur dikush fryzon të tjerët për qëllime të tyre egoiste, për çfarë do lloj arsye qofshin. Perëndia do gjykojë me ashpërsi atë person. Perëndia gjykoi kaldeasit. Tani në vargje 12 deri në 14 mësojmë që Perëndia do gjykojë të ligun, gjykimin mbi të ligun. Ne lexojmë vargje 12 deri në 14. Mirë ai që ndërton një qytet me gjak dhe themelon një qytet me paullsi. Ja, ai nuk vjen vallë nga Zoti i ushtrive që popujt të lodhen për zjarrin dhe kombët të lodhen për asgjë, sepse dheu do të mbushet me diturinë e lavdisë së Zotit, ashtu si ujërat mbushin detin. Edhe njerë, Babilonasit u përpoqën të ndërtonin perëndorinë e tyre duke derdhur gjak. Ata hoqën qafe këdo dhe çfarë do lloj gjëje që u dilte atyre përpara. Ata kishin një ushtri të fuqishme. Ata mbanin veten për të Zot, për të fuqishëm, që nuk mund të bënte ballë askush. Por Perëndia thot, ndërsa ata po ndërtonin perëndorinë e tyre në këtë mënyrë, ata po vulosnin fatin e tyre. Perëndia nuk do të toleroj asnjë komb shfrytzues të tillë. Çfarë dëshiron Perëndia? Ai na tregon këtë në vargun 14. Synimi i Perëndisë për të gjithë tokën, për të gjithë njerëzit, është që gjithë toka të mbushet me lavdinë e Tij, me lavdinë e diturisë, njohurisë së Tij. Perëndia është i përkushtuar ndaj lavdisë së Tij mbi çdo gjë tjetër. Dhe ai do të dënojë çdo komb që nuk ka në mend synim lavdinë e Tij. Vargu 14 është një varg në fakt inkurajues. Ne dim se në çfarë drejtimi po shkon historia e botës. Perëndia do të rrëzojë çdo komb që rivalizon Perëndin që nuk ka në mend dhe synim lavdinë e Tij, dhe po vjen dita kur gjithë toka do të mbushet me njohurinë e lavdisë së Tij. Kur Jezu Krishti ynë, Zoti ynë do të kthehet përsëri, ai do të sundojë dhe gjithë toka do të mbushet me njohurinë dhe lavdinë e Perëndisë. Të drejtët jetojnë jo për veten e tyre, jo për lavdinë e tyre, por jetojnë për Perëndin, për lavdinë e Tij. Që të tjerët të njohin Perëndin, që të tjerët të adhurojnë Perëndin. Qëllimi ynë i ungjillizimit nuk është thjesht shpëtimi i njerëzve, por qëllimi i ungjillizimit sipas Biblës është që njerëzit të njohin dhe të adhurojnë Perëndin. Le të lutemi në fakt për shpëtimin e njerëzve, për shpëtimin e afërmëve tanë, për shpëtimin e njerëzve, që ne të shpallim ungjillin, që vendi ynë të mbushet me lavdinë e Perëndisë, që njerëzit të nështrohen me besim në bindje ndaj Zotit dhe Zotit dhe Shpëtimtarit tonë Jezu Krishtit, për lavdinë e Perëndisë atë. Kjo na çon neve tek gjykimi i katërt i Perëndisë. Gjykimi mbi sensualin. Mirë ai që jep të pijë të afërmit të tij, duke i dhënë shishën e vet dhe e de për të parë lakuriësinë e tij. Ti do të ngopesh me turp dhe jo me lavdi. Pije edhe ti dhe mos rrethprerje jote. Le të zbulohet lakuriq. Kupan e të djathtë të Zotit do të rrejtohet nga ti dhe poshtërsia do të mbulojë lavdinë tënde. Sepse dhuna e ushtruar në Liban do të zmbulojë dhe shkatrimi i kafshëve do të mbush me tmerr. Për shkak të gjakut njerëzor të derdhur dhe të dhunës së ushtruar mbi vendin, qytetet dhe tërë banorët e tij. Tani çfarë është sensualiteti me qira fjala? Njeri sensual është ai që jeton për kënaqësinë e shqisave të tij dhe epshave të tij. Sensualiteti është ai që jeton për barkun e tij dhe barku i tij është Perëndia e tij.
Në këto vargje Perëndia na jep tablonin e njeriu të dehur në orgji si përshkrim të babilonasve. Ata janë terroristë të dhunshëm, por po vjen ora, dita kur ata vetë do të terrorizohen, do të bjerë mbi ta gjykimi i Perëndisë. Së besti së fundi, ne shikojmë gjykimin e Perëndisë mbi idhujtarin, vargje 18 deri 19. Lexojmë këtë vargje. Çfarë do bie sjell figura e gdhendur? Kur gdhendësi që e ka bërë, apo një figurë e shkrirë që të mëson gënjeshtrën, që punuesi i saj të ketë besim te puna e tij, duke fabrikuar idhuj të heshtur. Mirë ai që i thot drurit zgjohu, apo gurit të heshtur, qohu. A mund t'ju mësoj ai diçka? Ja, është i mbuluar me ardh dhe me argjend, por në të nuk ka asnjë frymë jete. Babilonasit gjithashtu ishin fajtor për idhujtari. A ekziston idhujtaria sot? A jemi ne idhujtar? Idhujtaria është adhurimi asaj gjëje që ne bëjmë në vend të adhurimit të krijuesit. Një futbollist që ka luajtur për një kohë të gjatë, nëse ai vret këmbën, zakonisht vret këmbën dhe ai nuk mund të luajë më, zakonisht thuhet që jeta e tij merr fund se njeri. Pse? Jeta e tij pa futbollin duket si nuk ka kuptim më. Futbolli është perëndia e tij. Sa më shumë prej nesh adhurojnë punën që ne bëjmë, gjërat që ne bëjmë. Ka dy lloj njerëzish në këtë botë. Ata që jetojnë për Perëndin dhe ata që jetojnë për diçka tjetër. Të gjithë njerëzit janë adhurues, me qëra fjala. Nëse nuk adhurojnë Perëndin e vërtet, ato patjetër që adhurojnë diçka tjetër si Perëndi. Për atë futbollist, gjithçka vërtetet rreth futbollit. Për dikë tjetër, gjithçka vërtetet rreth punës së tij. Për dikë tjetër, gjithçka vërtetet rreth shëndetit të tij. Shëndeti është Perëndia e tij. Për dikë tjetër, karriera e tij është jeta e tij. Për dikë tjetër është politika, pushteti, fama, apo diçka tjetër në vazhdimsi. Ata që nuk jetojnë për Perëndin dhe për lavdinë e tij, për qëllimin për cilën Perëndia ka krijuar çdo njeri në shëmbulltyrën e tij, për të adhuruar Perëndin dhe për lavdëruar Perëndin, të gjithë ata që nuk jetojnë për Perëndin dhe lavdinë e tij, ata do të paguajnë çmimin e lartë për ato që jetojnë. Mbase jo sot, mbase jo nesër, por një ditë do të vijë ajo ditë. Dhe ne mund të pyesim kaldeasit, ajo ditë erdhi dita e gjykimit të tyre. Kështu do të vijë edhe dita e gjykimit çdo njeri që nuk njeh Perëndin dhe nuk adhuron atë si Perëndi. Asnjë njeri nuk do të shpëtojë dhe nuk mund të shpëtojë gjykimit të Perëndisë. Çdo njeri do të mbahet përgjegjës për çdo veprim të tij. Diktatori ynë mund të duket si ja kaloi mirë në këtë jetë dhe ja ka hedhur. Por ai po kalon përjetësinë në një vend që do të kalojë çdo person tjetër që nuk e njeh Jezu Krishtin si Zot dhe shpëtimtar. Tani me lejonit t'ju jap përshkrimin e një autori, Prendi Alcorn mbi ferrin. Ai jep përshkrimin e ferrit nga perspektiva e Mao Zedongit, të gjithë ne e njohim Mao Zedongin. Përshkrimi është pak i gjatë, por le ta dëgjojmë me vëmendje përshkrimin e Maos, le të dëgjojmë përshkrimin e tij mbi shtëpinë e tij të përjetshme. Le të ndjekim në fakt nga ekrani. Ku është pallati im? Ku janë shërbëtorët e mi? Asnjë njeri nuk më njeh kush jam. Errësira e madhe e ftohtë i prek të fytyrën. I duke si morth që i diqte lëkurën. Unë jam njeriu më i fuqishëm në Zhongguo, Kin. Unë krijova Republikën e Popullit. Unë isha babai i respektuar i vendit tim. Ata më adhuronin. Unë isha Perëndi. Ai priti dhe dëgjoi në heshtje. Askush nuk më dëgjon. Zëri i tij humbin në boshllëkun e madh të errët. Nuk pati jehon sepse nuk kishte asgjë që ta jehonte. Madje u zhduk në asgjën e pafundme. Fjalët e tij nuk shkuan më larg
se sa buzët e tij të plasaritura. Një paradë e milionave të panumërt marshuan brenda syve të mendjes së tij. Dënimi i tij ishte të lehtësonte vuajtjen e secilit prej viktimave të tij. Ai kishte qenë aty për më shumë se 25 vjet. Çdo minutë atyre viteve ai kishte lehtësuar vuajtjet e atyre që ai u kishte shkaktuar, vuajtje. Çdo torturë që regjimi i tij kishte sjellë mbi njerëzit, ai tani e përjetonte. Njëra pas tjetrës. Mbase në fund ata do të fillonin përsëri. Kështu miliona torturat që kishte dënuar deri në atë çast ishin vetëm hera e parë. Dhimbja ishte e padurueshme, por ai nuk kishte zgjedhje tjetër. Veç se ta duronte. Nuk kishte një shpëtim në padini. Nuk merrte dot asnjë lloj droge, as ilaçe gjumi, as alkool. Atë çfarë a kishte bërë të tjerëve, po i bëhej tani atij, pambarimisht, pa pushim. Ai dëshironte të nxirrte syt që të mos shikonte çfarë shikonte. Të shponte veshit që të mos dëgjonte mjerimin e vajtimit. Të shkulte gjuhën që të mos shijonte tmerrin që kishte shkaktuar. Por nuk e kishte të mundur që të shkatronte veten e tij. Nuk kishte kontroll mbi vendin e tij. Nuk kishte pushtet mbi veten e tij. E as mbi të tjerët. Nuk kishte asnjë që të mund t'i jepte urdhra të rregullonte situatën. Asnjë që t'i përgatiste vaktin me të pjata, që t'i zbulonte urinë e përjetshme. Asnjë për t'i shërbyer pijen e tij të preferuar. Asnjë për ta përshëndetur. Asnjë që të strukej nga zëri i tij. Asnjë të përkulej në praninë e tij. Ku janë të gjithë të tjerët? Mjerimi do shoqëri dhe ai kishte pritur për një kohë të gjatë ngushëllimin e të tjerëve. Por të gjithë të tjerët ishin akoma në tokë, të sigurt në qiell ose të mbyllur në ferrin e tyre privat në distanca të pamatshme. Vetmia ishte mbytëse. Ai nuk dëgjonte asgjë përveç qarjeve të viktimave, duke mos ndier asgjë përveç dhimbjes së tyre. Nuk shikonte asgjë përveç gjakut të tyre. Nuk shijonte asgjë përveç të vjellave të tyre. Nuk shikonte asgjë përveç torturimit të tyre. Ai nuk kishte askënd përveç vetes së tij. Ai nuk mund të shijonte shoqërinë e vetes së tij sepse ai shikonte veten e tij siç ishte në të vërtetë. Ishte një pamje shëmtuar e neveritshme për te çdo imagjinate. Ai ndjeu një djegje, një zemërim shpërtheu nga brenda tij. Zemërim dhe hidhësi, armiqësi e palëkundur, acarim që e bënte të shpërthente. Nuk kishte askënd që të rrite, apo të qëllonte, apo ta bënte të vuante urije. Asnjë që të struke nga frika e fuqisë së kryetarit të madh, arkitektit të Republikës. Asnjë që të lustronte këpucët. Asnjë që t'ia lynte me krem këmbët që i digjnin. Ai kishte ardhur te vdekja krejtësisht i papërgatitur. Dhe tani ishte shumë vonë për të përgatitur. Si të mos mjaftonte tortura, një ndjenjë neverie e kishte pushtuar në atë moment, që në momentet e para aty. Ai kishte shprehur që do t'i kalonte, kishte shpresuar që do t'i kalonte, që do të mësoj me të. Ai nuk e kishte kapërcyer, vetëm sa ishte bërë më keq. Ai mund të shikonte përmes të gjithë racionalizimeve. Argumentet e tij kundër besimit në një krijues asnjëherë nuk kishin qenë argumente intelektuale, siç ai kishte pretenduar. Ai duke mohuar krijuesin kishte menduar se mund të hiqte qafe një gjykatës. Por kjo gjë nuk kishte funksionuar. Ateizmi i tij kishte qenë opium për shpirtin e tij dhe ekzekutuesi milionave të panumërt. Por tani ateizmi i tij ngushëllues nuk mund të ekzistonte më. Madje as dhe për një moment të vetëm, sepse i ishte hequr përgjithmonë fuqia për të mohuar realitetin. I kishte jetuar ditët e tij të shkurtra sikur të mos kishte të nesërme të gjatë. Kishte besuar gënjeshtërën që nuk do të mbante përgjegjësi për asgjë dhe nuk do të jepte llogari askujt. Ai kishte besuar gënjeshtërën që vdekja do të çonte në përjetësinë e asgjës. Ai e dinte tani
sa mirë dinte, mallkimi do të qenë gjithmonë zgjuar, gjithmonë sy hapur, duke mos qenë në gjendje që të sonte vuajtjen e tij në gjumin e momentit, apo duke bërë diçka tjetër. Ai kishte thënë, unë nuk dua të ketë Perëndi, nuk dua të kem të bëj asgjë me të. Lutjet e tij ateiste kishin marrë përgjigje. Perëndia i kudopranishëm kishte zgjedhur të largonte praninë e tij nga vendi i tij vetëm, duke kthyer në një shkretir kozmike. Kjo ishte një geto me përmasa të mëdha, por ishte aq e vogël sa mund të rrëshqiste përmes një çare të vogël të pllakave të qiellit. Ishte në një vend aq të largët dhe bosh, nga i cili asnjë qytetar i Çaris nuk kishte pse të kishte frikë dhe nuk i binte rruga andej. Jeta e tij me gjithë arritjet e supozuara ishte veç të një shtullungës tymi që përhapej nga asgjë. Etja pa ujë për ta shuar, uri pa ushqim për ta kënaqur, vetmi pa shoqëri që ta lehtësonte. Nuk kishte Perëndi atje. Ai kishte marrë çfarë kishte dashur. Mbi tokë ai kishte mundur të mohonte Perëndin, ndërkohë që shijonte bekimet e tij dhe çfarë ai siguronte. Por tani ishte tepër e qartë që Perëndia ishte autori i smirës. Prandaj mungesa e Perëndis do të thoshte mungesa e smirës. Ai nuk mund të kishte të dyja, edhe mungesën e Perëndis, edhe të mirën. Pa Perëndin, pa të mirën për gjithmonë. Ju tërheq vëmendjen, ferri është një realitet i frikshëm që asnjë nuk e përfituron dot. Por ne mund të shpëtojmë prej tij nëse pendohemi dhe vendosim besimin te Jezu Krishti, si Zoti dhe shpëtimtari ynë i vetëm, për të marrë faljen e mëkateve dhe për të shpallur të drejtë përmes drejtësisë së tij. Kjo na çon tek e vërteta e tretë dhe e fundit, e përjetshme. Perëndia pret të gjithë njerëzit të përgjigjen shenjtërisë së tij. E gjejmë tek vargu 20. Por Zoti është në tempullin e tij të shenjtë, të rdheu le të hesht përpara tij. Ankesa e parë e Habakukut për Perëndin ishte për Judën, se Perëndia nuk bëri diçka për mëkatin e popullit të tij. Pastaj ankesa e dytë e Habakukut ishte për Kaldeat, si Perëndia i mirë dhe i shenjtë mund të përdorte Kaldeasit që ishin të liq për të gjykuar Judën që ishte më pak keqe. Tani ai e sheh që Perëndia nuk peshon gjërat ashtu siç ne mendojmë që ai peshon. Ai ka një peshore krejt tjetër. Ne mendojmë që peshorja e Perëndisë është peshorja e veprave të mira, e vepra të këqija. Por sipas fjalës së Zotit, një njeri është ose i shenjtë ose nuk është i shenjtë. Vargu 20 është një kërkesë apo është një detyrim. Vargu 20 në fakt është një detyrim. Me që Perëndia është i shenjtë, atëherë këto dy gjëra janë ato që ne duhet të bëjmë. Spari në vargu 20 thot ne të gjithë që besojmë tek ai duhet të heshtim. Të rdheu le të hesht thot përpara tij. Gjithashtu ne duhet për ulim veten para tij. Ku është Zoti? Pra nuk themi ku është Zoti. Zoti është në tempullin e tij të shenjtë. Nëse doni të hyni, nëse duam të hyjmë në praninë e tij të shenjtë, ne duhet të jemi të shenjtë. Dhe të jesh i shenjtë ose më saktë të jesh absolutisht i shenjtë. Është vetëm një mënyrë si ne mund të hyjmë në praninë e tij, ose Perëndia do të na largojë, do të bëjë që të largohemi nga prania e tij përgjithmonë. Pra ose do të jemi përsëri të shenjtë dhe mund të hyjmë në praninë e tij, ose nuk mund të hyjmë kurrë në praninë e tij. Kjo është arsyeja pse ne kemi nevojë për Jezu Krishtin sot. Ai vdiq në kryq në vend të mëkatarëve dhe ai u ringjall përsëri të tretën ditë. Kur një person e pranon Jezu Krishtin si shpëtimtarin dhe Zotin e tij, Perëndia e deklaron atë të shenjtë në sytë e tij, e bën të shenjtë. Njëherë një pagan i tregoi Agustinit, një prej etërve të Kishës, i tregoi atij një idhull dhe i tha: "Ja ku është Perëndia im, ku është i yti?" Agustini ju përgjigj: "Unë nuk mund ta tregoj Perëndin tim, jo sepse nuk kam Perëndi për të treguar, por sepse ti nuk ke sy
që ta shohësh. Kjo është e vërtetë. Çfarë Perëndia ju bëri Babilonasve, ai do të bëj çdo kombi dhe çdo personi që refuzon të përulet mbretit të Perëndisë Jezu Krishtit si Zot dhe shpëtimtar. Nëse do të njohësh Perëndinë e vërtet, ju duhet të heshni dhe të përuleni përpara tij. Thelbi është ky. Ne duhet të lëmë Perëndinë të jetë Perëndi. Pra pyetja është, a jemi përgjigjur ne shenjtërisë Perëndisë? Nëse njohim që Perëndia është i shenjtë dhe të shkojmë te Krishti, pa u vunuar sot, vendohemi nga mëkatet dhe vendosim besimin tek ai për të bërë të shenjtë në Krishtin. Le të lutemi në emër të Tij. Padre dashëllore, të falenderojmë Ty për fjalën Tënde, falenderoj çfarë kemi mësuar sot nga fjala Jote, dhe falenderoj Zot që Ti je i shenjtë dhe i drejtë, dhe që Ti një ditë do gjykosh gjithçka, do të sjellësh në gjykim të gjithë njerëzit që kanë jetuar, por falenderoj Zot që ne të gjithë që kemi besuar në Krishtin, Ti ke gjykuar Krishtin për mëkatet tona, falenderoj që ai ka marrë dënimin për mëkatet tona, falenderoj Zot që përmes Tij Ti na ke bërë të drejtë, na ke shpallur të drejtë, dhe falenderoj që Ti nuk na ke numëruar mëkatet tona neve, por ne ja ke numëruar Krishtit, dhe falenderoj që na ke bërë neve të drejtë. Na ndihmo Zot që të jetojmë si njerëz të Tu të drejtë. Të jetojmë Zot si njerëz të drejtë, duke ecur në bazë të fjalës Tënde, duke ndjekur fjalën Tënde, duke kuptuar gjithë situatën përmes urtësisë së fjalës Tënde, duke nxjerrë konkluzionet nga fjala Jote të jetuar në bazë të fjalës Tënde për lavdinë Tënde. Na ndihmo Zot të shpallim lavdinë Tënde, të shpallim ungjillin o Zot, që njerëzit të njohin Krishtin si Zot dhe shpëtimtar për lavdinë Tënde. Ti kërkojmë të gjitha këto gjëra në emrin e shmuar të Tij. Amen. Me
Zoti Mbretëron, Zoti Mbretëron, Zoti. Amen. Ai është Perëndi, ai është i gjallë, ai mbretëron dhe ai do të vijë përsëri. Dhe ne do të gëzohemi gjithmonë në të, në Perëndin ton. Dhe ashtu siç apostulli Pali inkurajon filipianët që të gëzohen përsëri. Përsëri u thotë që të gëzoni dhe hishmëria e tyre le të njihet nga të gjithë njerëzit. Në të njëjtën mënyrë le të gëzohemi ne dhe hishmëria jon le të njihet nga të gjithë njerëzit rreth rrotull nesh, sepse Zoti është afër. Amen. Perëndia ju bekoft.